Panajiri i librit i 16 i radhës në këtë vit nga data 24 deri më 28 korrik në Prizren. Tregon Ditar Kabashi, i cili me këtë rast ka folur për organizimin e këtij viti që do të bëhet dhe do të jenë të ftuar nga shumë shtete dhe shumë shtëpi botuese. Kurse në këtë vit do të ketë edhe promovime librash ku do të promovohen 10 poet e poete. Kurse lidhur me këtë panajir ai pohon. Fakti që organizohet edicioni 16 i panajirit të librit tregon se tashmë panajiri është etabluar si një eveniment i kulturës në qytetin tonë. Panajiri ka veçantinë e vetë në dy dimensione, e para sepse mbahet në ambient të hapur, duke ftuar shtëpi botuese nga Kosova po edhe nga rajoni, pra shtëpi botuese shqiptare nga Shqipëria, nga Maqedonia, dhe të gjitha këto i ofrohen qytetarëve dhe lexuesve në vendin ku ata frekuentojnë. Konkretisht në këtë shesh ku ne tani po mbajmë këtë intervistë, këtu do të realizohet panajiri i librit, dhe veçantia e dytë është larëshia dhe pasuria e programit letrar që do të mbahet në kuadër të panajirit të librit. Siç e din lexuesit tashmë, ne në secilin edicion të panajirit të librit gjatë mbrëmjeve organizojmë takime letrare me autor, qofshin ata shkrimtar apo studius të lëmenjve të ndryshëm, dhe diskutojmë për veprimtarinë e tyre letrare. Edhe gjatë këtij panajirit ne jemi përpjekur që ta hartojmë, le të themi, ta përgatisim një program të begat, duke ftuar shkrimtar dhe studiues përpos Kosovës, edhe nga Shqipëria dhe Maqedonia. Në secilën mbrëmje të panajirit të librit, ne do t'i kemi nga dy autor që do t'i promovojmë, gjithsej në pesnet i bie që janë 10 autor, në mesin e të cilve do t'kemi poet e poetesha, romancier, dhe historian, prandaj do të jetë një mundësi e mirë për të gjithë dashamirët e letërsisë, dashamirët e historisë dhe të shkencave sociale që të vinë dhe të përfitojnë diçka në aspektin e njohurive intelektuale nga autorët që ne do t'i ftojmë këtu. Ky panajiri si vetëm mbështetet nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe nga Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport e Komunës së Prizrenit dhe organizohet nga OJQ X, Instituti për Kulturë dhe Kërkime Sociale. Panajirin e këtij viti është i sponsorizuar nga Ministria e Kulturës dhe nga Drejtoria e Kulturës, dhe panajiri i këtij viti ka edhe një dallim që do të rikujtohet edhe post mortem, Aqif Molliçi. Veçanta do të jetë pasuria e programeve letrare. Çdo vit kemi bërë, po si vjet jemi munduar që ta zgjerojmë pak më tepër domenin e shkrimtarëve që do t'i ftojmë. Pra do të kemi jo poetë vetëm nga Prizreni shkrimtar, po nga Prishtina, nga Durrësi, nga Shkupi, pra në përgjithësi nga mbartruet shqiptare. Po ashtu do ta kemi edhe një mbrëmje përkujtuese për Aqif Molliçin, pra jo vetëm për autor të cilët janë të gjallë, po t'i nderojmë edhe ata të cilët kanë lënë gjurmë në kulturën dhe historinë e Kosovës dhe përgjithsisht atë kombëtare shqiptare. Prandaj kjo mund të jetë njëra ndër veçoritë që do ta ndjekin këtë edicion. Panajiri mbahet nga e mërkura 24 koriku deri të dielën e 28 koriku 2024 dhe besohet se do të jetë panajiri i suksesshëm siç ishin edhe vitet e tjera.